Beslidhja nuk ja ka dalë të marë tre pikë në stadiumin Ismail Gjemali të Pukës në ndeshjen e luajtur me vendasit e Tërbunit. Fati ndeshjes është vendosur në harkun e 8 minutave, ku janë shënuar plot 3 gola. Lezhianët kanë luajtur ndeshjen e prapambetur ndaj Tërbunit të fituar nga këta të fundit me rezultatin 2-1. Beslidhja shpreson të arrinte një fitore për t'ju ofruar edhe 3 pikë më shumë kryesuesve të Kastriotit që vazhdojnë të jenë të shkëputur 8 pikë nga Beslidhja vendi të tretë. Ndeshja ka nisur intensive për të dy ekipet që duket se kishin hyrë në fush për fitore, megjithse nuk kanë munguar rastet. Pjesa e parë ka përfunduar në barazim pa gola, edhe fragmenti i parë i pjesës së dytë është thjesht fotokopje 45 minutave të para. Goli i parë do të shënohej nga vendasit në minutën e 71 nga Hoxha, duke i dhënë tjetër shkëndijë takimit. Miqt nga Lezhë nuk pajtohen me këtë rezultat dhe vetëm pas 6 minutash arrin të barazojnë me gol të shënuar nga Miloti. Entuziazmi i lezhianëve zgjat vetëm 2 minuta, pasi janë vendasit që shënojnë gol në fitores me anë të Saliajt. Ky rezultat i arritur në harkun e 8 minutave do të ishte edhe rezultati final i takimit, që mbyllet me fitoren e Epukianëve. Ndeshja radhës për Beslidhjen do të jetë ndaj Erzenit në Lezhë, që do të mbyllë edhe këtë vit kalendarik.